Ambasadori i Italisë në Kosovë, Antonello De Riu, ka pritur sot në aeroport komandantin e ri të KFOR-it General Majorin Enrico Barduani, ambasada italiane përmes një postimi në rrjetet sociale. Ka thënë se ambasadori De Riu e ka pritur ngrohtësisht komandantin e ri të KFOR-it i cili zyrtarisht merr drejtimin e forcës paqëruajtëse të NATO-s në Kosovë më 11 tetor. Kjo shënon herën e 14 të udhëheqjes së misionit të NATO-s nga Italia, duke riafirmuar për kushtimin ton të palëkundur ndaj sigurisë në Kosovë, thuhet në njoftim, transmeton Telegrafi, Generali Italian Barduani e zëvendëson krye të KFOR-it Generalin Turk Oskan Ulutas. Thank you.